Ka filluar faza e vaksinimit të qytetarëve në komunën e Ferizaj ndaj gripit sezonal. Personat që mund të vaksinohen janë mbi moshën 60 vjeçare. Mirë po vaksinën mund ta marrin edhe ata që kanë probleme të sëmundjeve kronike. Shefja e shërbimit të vaksinimit në Ferizaj u shpreh se edhe fëmijët me probleme shëndetësore mund të marrin vaksinën ndaj këtij gripi. Po, me vaksinën e gripit sezonal është e përcaktuar mosha mbi moshën 65 vjeçare, pra për të gjithë pensionistët dhe në moshë të shtyrë. Mirë po, me këtë vaksin të gripit mund të vaksinohen edhe pacientët në mosha më të reja, por të cilët kanë probleme shëndetësore me smundje kronike. Dhe me tha me përfshi, duke përfshirë infekcionet e mushkrive, pra bronhitet kronike, pastaj smundjen e sheqerit që është diabeti, apo edhe ndonjë problem me tension të lartë, hipertensionin kronik. Pra pacientët cilët përdorin terapi të vazhdueshme për smundje të ndryshme kronike dhe ata mund të vaksinohen me vaksinën e gripit. Kjo vaksin ata do të ndihmojë në shëndetin e tyre, duke i mbrojtur nga përballja me virusa të ndryshëm të sezonit. Kjo vaksin është e përbërë nga 4 shtame të përgatitjes së viruseve të vaksina, që do të thotë që pacientët do të mbrohen nga 4 lloje të viruseve dhe të cilët do të gëzojnë një imunitet, edhe nëse do të kenë ndonjë infeksion me gripin sezonal, shpresoj se do të kalojnë më lehtë pasojat e gripit në aspektin shëndetësor të tyre. Emini deklaroi edhe rreth furnizimit me vaksina, duke thënë se komuna e Ferizajt është në bashkëpunim me IKSHPK-n në rast se kemi nevojë për sasi shtesë të furnizimit me vaksina ndaj gripit sezonal. Përveç kësaj, ajo shtoi se ka interesim të pacientëve për vaksinim. Ne paraprakisht dje jemi furnizuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik me një sasi 6000 doza të vaksinave të gripit dhe të gjitha i kemi ndarë dje në qendrat e mjekësisë familjare në qytetin tonë në Ferizaj, po ashtu edhe në punktet në të cilat aty është i lejuar vaksinimi për pacientët ku aty e kanë edhe më afër të trajtohen për shërbimet mjekësore dhe aty ku mundësohet vaksinimi janë të shpërndara në të gjitha. Shpresoj se ky sasi e vaksinave është vetëm për fillim, se me të cilat jemi furnizuar dje, mirë po sipas indikacioneve të pacientëve ne shpresoj edhe besoj se kemi pas një bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, nëse është e nevojshme, do të furnizohemi edhe me një sasi tjetër të vaksinave, në varësisht nga rrethanat se qysh po përgjigjen pacientët të vaksinimit me vaksinën e gripit. Nëse sot kemi filluar në orët e hershme të mëngjesit, mirë po deri tani pëshon një interesim të pacientëve të cilët janë të interesuar dhe me vetë dëshirë që të vaksinohen me këtë vaksin të gripit dhe duke i zbatuar çdo herë rregullat e përmbajtjes së mbrojtjes nga virusi COVID-19, pra duke e mbajtur distancën mes të tyre pacientëve, po ashtu edhe përdorimin e masave mbrojtëse nga infeksioni i virusit COVID-19. Ndërkaq, sa i përket mendimeve të qytetarëve, njërin nga pacientët që ishte duke pritur t'u nënshtruhet marrjes së vaksinës u shpreh i pakënaqur me gjendjen e kësaj çështje. Si pesha se të otë këtë që shpo janë të punu, shumë këtë të shku ka dalë. Ka vi dikon me të shku një lokal pak matë madhë, ka shkolla, ka dikon. Jo këtu me orë me pritë në të smu të jemë, ka 70 vjetë i keme për mi edhe, që ta e mëru pri virusit, a mëru pri kësar. Kisha posë, so mundësi, me rrit një numër pak më të madh me punu, jo këtu kur tash me morë më nërë, jo me prit ka dy orë këto. Kurse njërin nga pacientët që kishte marë vaksinën, shtoi se është i rregull në marrjen e vaksinës ndaj gripit sezonal. Nuk kam një lloj simptome që jam i smurë diçka, po e marr këtë vaksinë gjithmonë nga që jam astmatik me astme, edhe kjo më ka ndihmu më shemë, çfarë do lloj gripi që më ka rënë mua, kjo më ka ndihmu mua, për shkak që sezonale që janë këto gripe sezonale. Edhe në qëllë se më garoj e gripe mua, këtë gjithë mund kanë një mund këtë vaksinë. Po që se ka orë që e vaksinë identike si që ka qenë vitë në kalum, kjo asë të një nuk është problem që se të su, dikush që do me morë këtë vaksinë. Unë për vetë e morë dhe tani sa e morë, edhe me gjithë se ata mua më kanë një mund, që 5 vitë e marë regullisht, besoj që prapë do tjetë të një të vaksinë që kur vitë në kalum. Ka që kisha me thonë për këto njerë që kanë disho shqetsime, se se këzojnë mi morë, se kanë frikë me morë, në përmime dhije që kanë morë njerë dhe loj me fortoleve, kanë morën, kanë thonë, jo është këto vaksinë, jo është ashtu, nuk është e vërtete. Kure marë unë që jem djollë 45-46 vjeqarë, se se merë e tjetëri, më vjetëri.
A kupton? Un tani çfarë po e bëna? E marr për shkaqe thash edhe një herë po e ceki, për shkaqe vetëm që jam astmatik. Gjithmonë para 5 viteve këton që e marr 5 herë, marr çështë 5 herë që e marr për 5 vite me radhë, gjithmonë më kanë ndihmuar me këtë vaksinë. Edhe në çështë më kanë gripe, më kanë lu për 3 ditë, hiç më shumë. Me të çojna, me të sene këm kalu dhe më s'kom pas probleme.